Për disa ditësh po luftohet në linjën e mesme konkretisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli po luftojnë me Iranin. Për të folur se si është situata në Izrael, kam të ftuar në një lidhje direkte Jeta Gani, shqiptare që jeton atje. Jeta, faleminderit shumë për kohën që gjetët për këtë intervistë, edhe pse në kushte të vështira. Përshëndetje, ju lutem. Jeta, si paraqitet situata në Izrael? Situata vazhdon të jetë e vështirë. Natyrisht ka sulme nga Irani dhe para 20 minutash kishte sulm nga Irani, por këtë radhë sulmi ishte paralelisht me Hezbollahun nga Libani në një kohë që mund të them treqereku i Izraelit u sulmua. Por për fat të mirë, një raket ra në zonë të hapur, nuk pati dëme në njerëz. Dhe situata vazhdon të jetë e tillë që sulmet vazhdojnë ditën dhe natën, por mund të theksoj që kohët e fundit ka më pak sulme dhe numri i raketave është zvogëluar nga ana e Iranit. Ai që po mbështet Iranin në këtë moment është Hezbollahu, që si duket është një mbështetje që mbas Hezbollahut Irani shefet, dihet që Irani ka të gjitha këto organizime dhe natyrisht dhe sulmet izraelite janë shumë të ashpra si në Iran dhe në Hezbollah dhe natyrisht ajo pjesa pauza e pushimit që ne nuk sulmojmë dhe Amerika, do me thënë ju jepet rasti atyre që sulmojnë Izraelin. Kështu që është një luftë mjaft e ngjashme dhe me luftrat e tjera, por mund të them më e ashpër sepse Izraeli po sulmohet paralelisht në këtë luftë. Ka sulme gjatë gjithë kohës atje apo ka sulme episodike pra? Sulme nuk ka gjatë gjithë kohës, sepse theksova që sulmet zakonisht bëhen kur ne ndalojmë sulmet në Iran dhe në Liban, atëherë ata fillojnë dhe sulmojnë. E kanë kështu si me radhë, si me thënë. Megjithëse ka pasur dhe raste që ku ka sulmuar Izraeli dhe Amerika, ata kanë vazhduar me sulme, po sulmet janë më të pakta, numri i sulmeve ka rënë dhe numri i raketave nga Irani ka rënë, nuk është siç ka qenë në javën e kaluar. Do me thënë mund të them ka rënë shumë. Mund të them deri te 20% o 30% për çfarë ka pasur përpara. Kjo do thotë që lufta është drejt përfundimit dhe Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e fitojnë këtë luftë? Unë them që në luftë nuk ka fitimtar, por vërtet ka objektiva të caktuara që unë nuk mund të them se janë arritur, por si tha dhe Trumpi përpara do me thënë që e pash në media në Izrael, që shumë shpejt do mbaroj lufta, por atë kohën e shpejt që do mbaroj lufta, asnjëri nuk e thekson. Do mbaroj shpejt, por tha jo këtë javë që vjen. Edhe këtë e theksoj. Kështu që nuk e di çfarë do të jetë koha e shkurtër për Trumpin dhe natyrisht dhe për Izraelin. Por unë them që siç po shikohet kjo luftë do vazhdoj pak, do vazhdoj në një javë, 2 javë, them do vazhdoj. Do vazhdoj sepse nuk janë arritur ato qëllimet e duara. Jeta, ishte nevojshme kjo luftë? Për Izraelin patjetër, për Izraelin ishte nevojshme dhe kjo luftë për Izraelin mund të them, lufta e parë kundra Iranit ishte një hap i parë që u bë dhe një farë besimi që ju dha dhe popullit e Izraelit lufta kundër Iranit, sepse Irani ishte një shtet kërcënues dhe unë e kam theksuar gjithmonë për Izraelin. Dhe deri në momentet e fundit Khamenei që gjithmonë theksonte qëllimi i tij për çdo gjë që ndërtonte, si armën bërthamore, si raketat balistike, vetëm për të shkatruar shtetin e Izraelit. Dhe natyrisht ai rjeti i tij në të gjithë në kufit e Izraelit ishte shumë i qartë që ai ishte një armik shumë i madh për Izraelin dhe nëse nuk do të kryej kjo luftë, Izraeli si shtet do të ishte shumë në rrezik,
në rrezik shumë të madh, sepse siç e shikoni dhe në këtë luftë Irani nuk pyet se kë gjuan dhe kë vret. Gjuan shtetin musliman o gjuan shtetin izraelit. Do me thënë nuk ka qëllim për të feja o ka qëllim se kë po vret. Qëllimi ti është që të sulmoj të gjithë dhe të tregoj forcën e tij si duket dhe ndoshta edhe i ka ardhur dhe fundi që njeriu kur është në fund që s'ka më forcë dhe nuk ka mbështetje, se po ta shikojmë që ai nuk ka dhe mbështetje nga ato shtete të cilat shpresonte që do ta mbështeste, përveç se një organizate terroriste të Hezbollahut, atëherë çfarë i ka ngelur tjetër? Të bëhet armik dhe të sulmoj atje ku i vjen, atje ku do. Do me thënë pa absolutisht pas një objektiv të caktuar. Gjuan në popull, gjuan në njerëz, gjuan ku t'i vi përmbar. Atëre, si nuk ishte domosdoshme kjo luftë ishte shumë e domosdoshme dhe për popullin e Iranit. Unë para kësaj kohësh, para 2 minutash mund të them, u emocionova shumë që pash në televizor 7 futboliste të ekipit kombëtar iranian, të cilat ishin me ministrin e jashtëm të Australisë dhe ishin në televizor të veshura si vajza të zakonshme, pa perçe në kokë, pa asnjë gjë të qeshura dhe do me thënë që në ato moment shikon atë liri të cilën ato vajzat e kërkonin dhe e prisnin. Po të njëjtën gjë edhe ai popull atje, popull iranian që ne shikojmë nëpër media, sa e duan lirin, sa e duan demokracinë. Edhe mund ta lidh edhe me veten time dhe me popullin tim, me Shqipërinë, që dhe ne e kemi kaluar atë fazë. Shumë sportista nuk ktheheshin në Shqipëri, por ama familjet e tyre dënoheshin. Dhe kjo është do me thënë diçka e diktatura e rept e cila mposh një popull të tërë. Prandaj them që ajo që ka rëndësi në këtë luftë është mirë dhe për popullin iranian që shpresoj do të arrijë atë objektivin kryesor për të kthyer një shtet diktatorial në një shtet demokrat, që do t'jetë shumë mirë dhe për lindjen e mesme, ajo çfarë flitet që të presim një lindje të mesme të re, me një botë të re, me një botë të moderuar, me një botë të zhvilluar, me një botë të paqes. Ajo ka rëndësi për ne si popull dhe si njerëz. A besoni që pas kësaj lufte do ketë paqe në lindjen e mesme dhe shtetet nuk do jenë më në konflikte siç janë deri tani? Vështirë e kam ta them, do me thënë që nuk do të ketë më luftë në lindjen e mesme, sepse organizata terroriste, pavarësisht se çfarë i kryen ato ngelen organizata terroriste dhe në Iran, dhe në qoftë se do të bëhet një kthim shteti në demokraci, patjetër ka dhe anën tjetër patriarkale që do të vazhdoj për forcën e tij, ose Hamasi o Hezbollahu janë organizata të cilat nuk besoj që ndonjëherë mund të mposhten, por ama ajo që është kryesorja them me këtë luftë do ju duhet shumë kohë që të ngrenë kokën. Do ju duhet shumë kohë sepse lufta është shumë e rept dhe ata po dobësojnë shumë dhe ai që është kryesori që i furnizon të organizata është Irani. Kështu që them një objektivi kryesor është dhe Irani si shtet të dobësohet nga forca ushtarake, nga armët, nga të gjitha gjërat të cilat nuk do të jenë më ndihmë për vendet e tjera që na rrethojnë dhe për këto organizata terroriste. Por ama lufta them organizatat ekzistojnë, kështu që kësaj nuk i dihet sepse mos jenë luftra të mëdha, por ama terroret që kryen dhe brenda shtetit të Izraelit edhe në vendet e tjera nuk besoj se mund të eliminohen, por të paktën ne si shtet në Izrael si popull të kemi të paktën një qetësi 20 vjeçare, një qetësi të paktën 30 vjeçare mund të them, sepse luftrat dihen që gjithmonë ndodhin në etapa të caktuara, në etapa të zgjatura, të shkurtra, varet si nga situatat, por natyrisht që kjo luftë ka dhe interesa të tjera, interesa ekonomike, ka shumë interesa, ka shumë objektiva. Kështu që të paktën them, shpresoj unë si popull që lufta të paktën për një kohë të gjatë nuk do të kemi një luftë të tillë, kaq të ashpër dhe kaq të vështirë.
Kemi parë që Irani ka hedhur raketa edhe ndaj vendeve të tjera fqinje siç është Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara apo Kuvaiti, Iraku dhe disa vende të tjera. A ishte e pritshme kjo nga Izraeli që Irani përveç të sulmonte Izraelin, sulmonte edhe vende tjera? Irani theksoi që në qoftë se Amerika do të sulmoj Iranin, ai do të sulmoj bazat e NATO-s, bazat e tija ku i ka, si në Arabi Saudite, si në Emirate, kudo që i ka bazat ushtarake. Dhe natyrisht që do t'i qelloj. Por ajo që është kryesorja në këtë luftë, ne shikojmë përsëri reagimin e shteteve arabe, të cilat përpara luftës blen shumë aeroplan, lufte blen shumë armë, do me thënë nga Amerika si që kemi parë, por ama deri tani akoma nuk i kanë përdorur, nuk janë bërë pjesëmarrës në këtë luftë. Tani çfarë strategjie po përdorim këtë nuk e dim, por mund të them, mund të partën personalisht që shikoj, e mira është që lufta që ka filluar nga Izraeli dhe Amerika janë dy shtete mjaft të fuqishme, për të arritur objektivat e tyre dhe të paktën unë shpresoj që sa më pak vende të bëjnë pjesëmarrës në këtë luftë, ajo do të jetë diçka e mirë për të gjithë dhe për Europën dhe për të gjithë botën, sepse për masat e luftrave pastaj nuk i dihen se ku arrin. Dhe shpresoj që nuk do të përhapet më shumë, të qëndrojë aty ku është dhe të arrijnë objektivat nëpërmjet kësaj rruge që ka nisur. Por se çfarë mund të sjellë momenti këtë nuk e dim dhe natyrisht dhe në Izrael nuk është përmendur një gjë e tillë. A i durojeni një përfshirje të Turqisë në luftë? Unë nuk besoj që Turqia të përfshihet në luftë. Dhe në luftën 12 ditore që ranë edhe atje ranë raketa dhe thanë që do të marri pjesë dhe do të sulmoj Izraelin, por ama Turqia është në shtet që gjithmonë ka mbajtur një qëndrim asnjënjës, që ka ruajtur, si me thënë, atë vendin e tij dhe shtetin e tij në qetësinë e tij dhe natyrisht që luftën e bëjnë të tjerët. Dhe ai mund të përfitojë në këtë luftë, kështu që i treti gjithmonë përfiton. Kështu që unë them që nuk besoj se do marrë pjesë në luftë Turqia. Si është jeta në Izrael në këto momente kur në çdo moment priten raketat nga Irani? Pra, dilet, jetohet apo rrihet gjithkohës në bunker? Jo, ne nuk rrim në bunker, ne kemi sinjalizimet, nga momenti që marrim sinjalizimet, marrim dhe masat për të ruajtur, për të mbrojtur. Jeta ka filluar, do me thënë, të partën në qytetin ku jam unë dhe në qytetet e tjera, njerëzit dalin, sepse thash, sulmet janë më të radha, nuk janë si që ishin ditët e para, që ishe në çdo moment sulme që nuk mund të dilje nga shtëpia. Sot ka një farë lirësie në jetë, do me thënë, të dalësh dhe në lokal, të pish kafe, do me thënë të bërë diçka, por ama ajo që është kryesorja, akoma nuk është 100% do me thënë që të kthehen në punë, shkollat janë të mbyllura, fëmijët janë në shtëpi, kështu që ka vështirësi në jetë, nuk them, ka vështirësi sepse të dalësh nga jeta e zakonshme e punës, e shkollës, e kopsheve, e çerdheve, të kalamajve dhe të rish 24 orë në shtëpi, është shumë e vështirë. Por ama, ne jemi mësuar me luftën, nuk na bën përshtypje. Filloi, do me thënë, ka siren, futemi na është bërë, do me thënë, mund të them me keqardhje në një farë mënyre, që të them që u mësuan dhe me luftë dhe nuk na bën shumë përshtypje. Por ama, themi gjithmonë që Zoti na ruaj, sepse luftës nuk i dihet. Vetëm asaj nuk i dihet. A keni Po shpresa jeta që vazhdon normalisht. A keni shpresa që një të Po. ardhme jo shumë të largët të mos i dëgjoni më ato sirena? Patjetër. Shpresa më e madhe dhe ëndra më e madhe, mund të them, është që të vërtet mos të kemi sirena, mos të kemi luftë. Ne nuk dim se çfarë është jeta normale, ne nuk dim çfarë është jeta pas sirena. Unë në verë kam qenë në Shqipëri me pushime dhe niprit e mi në çdo hotel ku shkonim, në çdo vend ku shkonim, gjën e parë që kërkonin dhomën e sigurimit. Thonin, nëna, këtu s'ka dhomë sigurimi, ku do futemi kur bien sirenat? Edhe nuk arrinin ta kuptonin se si, do me thënë, do rinim 1 muaj pa sirena dhe pa dhomë sigurimi.
Do më thënë, flitet për moshën 3 vjetë, 4 vjetë, a? Të kuptojmi. Dhe dua të them që unë të partën personalisht që kam shumë vështirë të besoj dhe të kuptoj që do jetoj pa luftë. Por ëndra me e madhe është që vërtet të mos ketë më luftë si në Izrael, si në çdo vend të botës, të ketë një paqe, por të thash edhe pak më përpara janë shumë interesa të tjera ekonomike, politike dhe do me thonë që gjithmonë do sjellë një farë lufte, po se si këtë nuk e dim luftën e ardhshme. Por të paktën ne kemi një farë besimi në këtë luftë që me dobësimin e Iranit dhe ti lutemi Zotit që të kthehet në një shtet demokrat, të paktën do sjellë një farë ndryshimi në lindjen e mesme, sepse lindja mesme ka shumë shtete arabe muslimane të cilët të vërtet kanë hapur dyert perëndimit, janë të zhvilluar dhe janë të përparuar dhe të vjen keq që një Iran që ka një popull kaq të mirë dhe kaq të ditur dhe kaq të zgjuar të ri i nështruar një diktature fetare dhe një diktature patriarkale. Vetëm ajo do të sjellë vërtet një ndryshim shumë të madh në lindjen e mesme, natyrisht dhe për ne. Jeta, si e keni parë pozicionimin e Shqipërisë në këtë luftë? Unë në fakt nuk para jam shumë në lidhje me lajmet e Shqipërisë dhe me vetëm në për intervista që kam qënë, mund të them që edhe në Kosovë kam dhënë shumë intervista, mund të them për ditë jam me 4-5 intervista, të paktën atje më marrë dhe një farë mesazhi nga njerëz të ndryshëm, gazetarë të ndryshëm, që vërtet ka shumë njerëz të cilët flasin një realitet dhe shikojnë vërtet realitetin dhe flasin me atë çfarë është e drejtë. Natyrisht ka dhe një pjesë tjetër të cilët flasin gjuhën e fesë që për mua është një, do me thënë, një gjuhë e para 35 viteve që nuk më përshtatet shumë dhe nuk para më pëlqen, mund të them, për një Shqipëri që ka njerëz të tillë që akoma ruajnë ato paragjykimet e vjetra dhe ato mendimet e vjetra të cilat nuk sjellin asnjë farë ndryshimi. Por ajo që është kryestoria për Shqipërinë, unë pata fatin të takoj dhe kryeministrin Edi Rama, që është një fat i madh për Shqipërinë, që vërtet i cili në parlament mbajti fjalimin e tij dhe më preku shumë kur tha për birin e tij mund të vi një ditë në murin e lodhë dhe mund të bëhet ebrej. Do me thënë, sepse dhe tregoj se sa Shqipëria është për bashkimin e të gjithë feve. Ajo pranon çdo fe që do të thotë që pranon çdo njeri pa asnjë dallim. Dhe kjo është mbështetja më e madhe e Shqipërisë për Izraelin, i cila ka hapur dyert dhe natyrisht dhe ambasadoria e Shqipërisë, e cila interesohet gjithmonë edhe për shqiptarët që janë në Izrael, të cilët kanë ngelur në Izrael, flas për shqiptar, jo për shqiptar izraelit, të cilët janë me studime o me puna, nuk e di se si. Do me thënë, ajo mori masat për njerë për t'i reguluar. Dua them që mbështetja e Shqipërisë për Izraelin dhe mund të them edhe Izraeli për Shqipërinë është një lidhje shumë e fortë e cila do ta çojë Shqipërinë përpara, do ta çojë përpara Shqipërinë sepse Izraeli vërtet është një shtet i cili ka shumë për t'i dhënë Shqipërisë, si nga ana e zhvillimit ekonomik, o teknologjia, o për çdo gjë mund të them, është diçka shumë e madhe për Shqipërinë. Është shumë e madhe për Shqipërinë dhe Izraeli gjithmonë ndjen edhe atë detyrimin që ka karshi Shqipërisë për t'ia kthyer atë të mirë që ka bërë Shqipëria për Izraelin, që ka mbrojtur ebrejt në kohën e luftës. Çdo gjë e lidh me të mirën, me mbrojtjen e ebrejve në kohën e luftës, edhe kjo është bërë diçka që edhe në popull në Izrael, do me thënë, e mësuan se kush është Shqipëria, që Shqipëria është një mbështetje, një shtet musliman, siç e quajnë këtu, që mbështet Izraelin, që për Izraelin ka shumë rëndësi. Por ajo që është kryesorja, unë si person të paktën, kam sot mbas 30 e ca vitesh që mendoj që kur thoja isha shqiptare, asnjëri nuk e kuptonte se çfarë isha. Kur thoja që isha nga Albania,
nuk e kuptonin që ishte Albania, nuk e kishin ide. Sot, kur themi Albania, shikon njerëzit izraelit me të qeshur që për njerë kanë atë dëshirën që të vinë në Shqipëri. Atere mund të them që Shqipëria është një shtet për mua, që është edhe vendlindja ime, që për 35 vite, ajo ka bërë një ndryshim kaq të madh, që vërtet unë admiroj dhe them përsëri faleminderit edhe Edi Ramës, faleminderit dhe popullit shqiptar, i cili vërtet ka ditur të bëj atë ndryshimin nga një shtet diktatorial në një shtet demokrat, i cili ka hapur dyert perëndimit dhe të partën unë e shijova në verë Shqipërinë dhe nuk e besoja që isha në Shqipëri, se gjithmonë na kthen ato fotot e vjetra dhe nuk dija ku isha, mundohesha të kthehesha në llogara në kohën kur ishim që e bënim për 7 ora të rrugë, tash e bëra për 2 orë, nuk arrija të kuptoja ku isha, do me thënë ajo tregon atë ndryshimin e madh që ka marrë Shqipëria dhe duke parë atë anën e mirë të Shqipërisë dhe ndryshimin që ka bërë, gjithmonë do të shkoj përpara mirë dhe më mirë. Jeta flitet shpesh që ka shumë izraelit që kanë blerë prona në Shqipëri. E mendoni kthimin dhe ju në Shqipëri? Ne, në fakt, në Shqipëri mund të them, me keqardhje mund të them, ne kur ikëm, i lam shtëpia që jetonim, i lam, ju bëm derë shokëve, miqve, dhe në ato kohë kur ikëm ne në 91-shin, doli ligji që u blen shtëpiat, shteti dha shtëpiat me çmime shumë të ulta për ata njerëz të cilët kishin mbi 30 vjeç që jetonin në atë shtëpi. Familja e burrit tim kishte 50 vjeç që jetonte në shtëpi, në atë shtëpi te Tirana e Re. Dhe natyrisht shoku burrit tim që ja dham i bën derë se atëre jetonim me prindët me kalamajt, nuk kishte shtëpi, nuk kishte vende, ju jeni brez i ri, nuk e dini ato vështirësitë. Dhe ne me keqardhje na erdhi keq i tham ruaje, futu në shtëpinë tonë dhe ruaje. Dhe në ato moment bëheshin shumë gjëra, ai e bleu shtëpinë, e bëri dhe nuk na tha fare. Kështu që unë të vi në shtëpi, në Shqipëri, më duhet të filloj një jetë të re, duhet të bëj një, si me thënë, një rrotullim 360 gradë përsëri që të filloj një emigrim të dytë. Shqipëria për mua tash është një emigrim, nuk është një vend të cilin unë e kam lënë dhe do me thënë do më presi përsëri me ka hapur ose kam një shtëpi o kam një tokë, unë nuk kam absolutisht asnjë gjë në Shqipëri, se mua të gjitha gjërat më morën. Dhe nga që ne, izraelitët, nuk quhemi emigrant, ne na tërhoqi shteti. Dhe kur tërheq shteti atë komunitetin e tij, ne Shqipëria nuk na njoh të drejtën për t'i marrë shtëpitë. Ne shtëpitë na i morën ata që lam, që ju bëm derin. Dhe kështu që të kthehemi në Shqipëri në këtë kohë është shumë e vështirë, sepse çfarë do të bëjmë në Shqipëri? Jeta ju tha që Dëshira është e madhe. vitin e kaluar ishit në Shqipëri. Cila është ajo gjë që ju pat që kishte ndryshuar më shumë dhe që u befasuat nga ndryshimi që kishte bërë Shqipëria? Ajo që unë befasohem që gjithmonë e shikoj me atë vëzhgimin tim, që kam jetuar në Shqipëri 28 vjeç dhe natyrisht me sportin kam parë pak më shumë se sa rinia tjetër, pjesa tjetër e rinisë që ishte në Shqipëri. Rrugët ishin bërë të përsotura. Kishte ku ndaloje, kishte banjo, kishte lokal, kishte të pije, kishte të flije, kishte, do me thënë, ajo mundësia që jepet njeriut për të udhëtuar dhe për të ndjerë kënaqësi në atë rrugë, për mua ishte gjë shumë e madhe. Natyrisht edhe ndërtesat, edhe vendet e pushimit dhe shërbimet dhe ushqimi që s'ka izraelit që kthehet dhe thot nuk ka si ushqimi i Shqipërisë, që për mua është numri 1 në botë. Dhe unë mund të them që unë kisha 30 vjet që bëj pushimet në Korfuz, në Greqi, e kam qenë në të gjithë Greqinë, gjithmonë nuk vinim në Shqipëri, për frikë, për kushte. Sot, unë kisha dhe 2 vajzat e mia të cilat janë të martuara, dhe ato janë mësuese, ato nuk e ndrojnë dhe ato bashkë, do me thënë kemi qenë gjithë kohën në Greqi,
Dhe që vitin e kaluar, mami tha, ne nuk shkojmë në Greqi, duam vetëm në Shqipëri. Nuk duam të shkojmë në Greqi. Shqipëria e ka kaluar Greqin. Dhe mund të them, të shkosh në për mollet e Shqipërisë, të shkosh në për dyqane, ajo estetika, ajo pastërtia, ajo, do me thënë, shërbimi, dhe ajo që është kryesorja që të pëlqen më shumë që njeriu ruan atë thjeshtësinë, atë buzëqeshjen, mikpritjen, gjëra të tilla virtyte që nuk i shep në vendet e tjera. Dhe mua më bëri shumë përshtypje. Tani mund të thuash që flasin shumë që thonë jo po ka, jo po s'ka, do me thënë gjithmonë njeriu është i angazhuar vërtet dhe mund gjithmonë është tipik për të qarë, si me thënë, dhe këtu qajmë, edhe këtu qajmë, nuk është 100% jeta, kush mendon ashtu e ka shumë gabim. Por ama, ajo që është kryesorja në Shqipëri, që kush do të punoj, ai dhe do fitoj. Por ama, të zgjedhësh punën sepse duhet të punoj një punë që të më përshtatet. Jo, në Izrael nuk ekzistojnë ato gjëra. Ne kemi ardhur në Izrael, kemi bërë çdo lloj pune. Unë isha sportiste, punova çdo lloj pune, pastrim, çdo gjë e bëra. Ashtu si bëjnë gjithë shqiptarët, pavarësisht se mua më dhaj drejta për një herë fillova mësuese dhe sportin, kështu që nuk pata, do me thënë, pata atë tolerancën e jetës time. Por ama, puna në Shqipëri ka shumë punë dhe të punojnë atje ku është ai që do të përparoj, punon edhe ul kokën. Ajo është diçka që shqiptarët, diçka duhet përmirësojnë, që vërtet asnjë gjë nuk vjen nga qielli. Vërtetja e shtetit të jetosh është shumë e bukur, por për mua Shqipëria është shumë e bukur se sa e shtetit. Nuk mungon as edhe një gjë. Ushqimet, rrobat. Unë nuk shoh asnjë ndryshim ndërmjet Shqipërisë edhe ku jetoj. Nuk shoh sot një ndryshim të tillë. Por ama, brenda jetës së njerëzve, ne nuk mund të futemi, natyrisht edhe këtu. Por ajo që është kryesorja ambienti rrethues, Shqipëria është bërë një perlë me lule për mua. Është bërë shumë e bukur në qoftë se do ta krahasoja para 20 vitesh, që ajo pjesa e lanës ishte bërë si një, nuk e di si ta them, si quhej atëherë bregu lumit, nuk e di si ta them, të vinte turp të ecin në qendër të Tiranës. Sot është krenari të thjedhësh njerëz nga jashtë edhe ti paraqitesh atë Tiranë aq të bukur që është bërë. Aq e bukur dhe aq e pastër e lullzuar. Dhe ndërtime të bukura. Çdo gjë është e bukur. Çdo gjë është e bukur. Jeta duke uruar që së shpejti të përfundoj lufta mes Izraelit dhe Iranit dhe të mos ketë më luftë në linjen e mesme, po askund në botë. Ju faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Ju lutem, përshëndetje.